Mirë se po takohemi në ndryshimin e natës, unë jam Alaudi Namiti dhe si jemi sërish së bashku në terminin tuaj të preferuar të prime time në orën 22 në televizionin Klan Kosova. Në fakt, sonte, si që kemi paralajmëruar një ditë më herët, pra për të martën, për shkak të këshillit të mbledhjes së këshillit të sigurimit, ndryshimi i natës është spostuar për një ditë, transmetuar gjatë kësaj jave vetëm të martën dhe sonte të mërkurën, ku në fakt e kemi të ftuar një reper i cili dhe një mik i ime dhe i mik i joni, i cili ka aq shumë vite në skenë, sa që tashmë, si duket, ka dhe një deklarat bombastike dhe ka thënë se pas një kohë do të tërhiqem nga rap muzika. Por se besoj që fansat do të lënë dhe vetë pasionin që ka për muzikën të bëjë një tërheqje taktike sa i përket muzikës dhe krijimit të muzikës. Gjithsesi, MC Kresha sonte përveç kësaj pyetje do të përgjigjesh edhe në shumë pyetje tjera të cilat do ja parashtroj gjatë emisionit Ndrimi i Natës, i cili rikthehet në këtë sezon të katërt pas një kohe të gjatë. E ftojmë në studio. Na ka tut pak në deklaratën që ka thonë këmë të rehek për muzike, po se besoj që pasioni për muzikën që shtash edhe për krijim të arin këmë me u të rehek, ose edhe fansat që i ki të shumët edhe janë besnik qysh për i ditës një të Kreshës. Të shumë materialin e këthejemi, se lesh. Përshëndetje dhe njerë Kresha, mirë se në tash pas një materiali që pom, qka ka ndryshe nga Kresha prej Kreshës e lejt fleshave? Mjekër, po, dhëmë t'i kom drejës, flok t'i kom drejës. Qa thot, do është ami vetë po t'vizlojnë. A, po, festimit ma shumë. Edhe festimi ka vojnë, që ke pati. A, i si Firmino, i ka vojnë. Mirë, menej që ka ndryshe, më nështë ta e na pjek pak ma shumë, edhe pëse, po flasë artistikisht gjithmonë, se kështu me konë artist pak gjithmonë me najtë rosë mongu dikun. Pa, a nuk duhet edhe me metë pak, se për ndryshe nuk je kreativ. Po, nuk mund është me prodhu. Qaj është edhe arsyja nështë ta që duhet me konë weird, me përdojre që të më anglez, për me konë nështë ta artist i Mirfield apo i duhunin do dësa në qaj janë. Kështu që a take that, no problem. Do me thonë ndje pjek, po edhe saj përket Kreshë, si Kreshë prej lejt fleshave në shtadhe maj herët, ti ke qëndru i njëti me një pikë në raport me njerëzit. Kjo është ajo që të madhë me komë për tokë dhe po mduke që e ke respektin matë madhë edhe prej fansave po edhe njerëzit cilë takojnë. Sepse Kresha si Kresh, pavarësisht famës, pavarësisht dhëmëve, pavarësisht pikëtet, pavarësisht albumeve, nuk është që ka ndru në raport me njerëzit. Sikur se që ka qenë ajë para fleshave edhe sikur se që rëtash së punëmi me psikopatën, të themi, në këtë ras. Po, qka t'ka botu me metë me kongë për toke, se e thaj që si artist dush me qenë pak i krisën, po në këtë aspekt nuk t'ka lujtë. Edhe i krisën edhe me në mavë shumë. Too much of bad. Unë menej që të na, sani kryesor është njëri me konë vetja, edhe me ditë që 24 ore në nuk jëmë ftyrë publike. Edhe pëse jeta jam është publike, përshkak se qenërit preminent i ka dhe benefite, po i ka dhe dhe mangësi. E mangësit jenë ashtë të përshamu s'ki ko për familje tonë, nuk i ko për jetën tonë private, gjdo levize, gjdo hapi jo të jetës tonë private është publike, për tjertë është publike. Edhe në qatë moment që ti je pjesë jetës publike, edhe me konë me në madhën e me nëjë që nuk bënë. Përshkak se jetoj me një komunitet ku njifëm. Mirë, mos me qenë me një madhë, sidomos me publikun, është një plus. Po sa është penalizu së këmë në raport me kolegët tu? Ky raport jëtë për toke, dhe sa tjetë nështë ta mundë me marë krahtë? Të ke fundit është qështje individuale. Mirë dhe po për vetë, sa e ndi i shgënjym në raport me kolegët? Në besëm nuk jem ni i shgënjym se
Nashta vetë vetë thon hajt nuk e kanë kuptuar nashta konceptin e famës. Se mua besoj që edhe ty na ka rënë njoftu njerëz shumë të famshëm me famë për masave botënore, edhe njerëz shumë down to earth, shumë po. Me famë tu. Se ai është i vetëdijshëm kush është ai. Ai e bën ndryshimin kur i vjen momenti, më bën ndryshimin kur del në televizion ose kur del për shembull nëse është komentator sporti kur komenton ndeshje, apo nëse është prezantues televiziv, kur i ka i minutat e vetë on air, a i dhe le kalëzën kush është aty, që është vlera e tina. Nësë një të në privata, është njëri, është prind, është familjar, njëri normal. Për që të arsye, dhëtë me ditë famën me menagjun suaza, kur hinë të pjesa cila me erët parasysh fama. Për shama nëse unë jam mesin e 20 kongëtarëve, normal që fama jam këmë japë një reflektim popularitet, jam këmë japë një reflektim të ata njës. Po jo me të ntu, unë mu kalëzu, për shama, mos me ecë në për tukë, pëse unë jam një tip popullore po famas. Po. Kjo është aja. E pse atëherë në shokove me këtë deklaratën tonë që për kemi lonë muzikën? Tash Maradona me lu me 50 vjetë futbalë, si javlina, që kjo është edhe, unë me nej, kjo është me një njëmë personal, që hip-hopi është muzikë që bëhet me cikle. Si futbolistat, e ka një gjatësia? E ki një gjatësia dhe normal, tash, unë nuk përdu me thonë, o, me kalëzu disrespekt nështëta për kolegë tjerë që i rapëvotin edhe mas ishtë tim rinë 40-ta. Me gjithë respektin për këtë shukët. Po, unë për veti, nuk për një vetën të aftë mjaftëshmërisht për me mujtë njerës të mi knoqë në qatë nivel që shi kum knoqë kër i kum posë 28, si kurse kër i kom nështëta 38 apo 40. Edhe kjo është ideja që e kom mundësin edhe aftësin, jam i bekum për zotin me një aftësi që është me njoftë futbolin, e njëh. Unë e veqëm vynë me po një ndeshje 5 minuta, dhe në di ku shë lejtari maj mirë që ata 5 minuta. Shka ti do me thonë, mujë me pritë në termën si nëjë komentator, futboli, analist e këto? Apo menager futboli, pa morë parasysh. Apo? Po, besoj, kom një zeje tjetër që më pretë që ma japë mundësin me punu edhe me 60 vjetë. Po. E me hip-hop nuk më nëshme kënu gjysh i kresha, shka, me 60 vjetë së më i mera po votën e tekste eksplicite, ashtë, shka ku më kënu me 25, 30, 32. Kjo nuk është, do me thonë, në afat shkurt, kjo pjesa jote ku kime lonë muzikën. Që kjo konë ashtë shumë mirë që pesqarojmë që do të te spodoli mas pi ombrellës televizive. Po. Shumë është e rëndësishme kjo. Një njeri nuk mundet me kënu të njëtë në vetë hip-hop. Besoj që se cilë njeri e konë një periudhë, ku thëtë, deri që të unë e kom pru, deri që të unë e kom menu artistikisht që jam i aftë, ma shumë vazhdojnë, e ardhme është e ndritun, kena talenta ka, gjemë tri, vajza treja, që pëmë, jënë të mirë, pëpunojnë. Ba. Tash, nëse unë e të ndëtëj, më shtuj me se cilën gjenerat që vjenë, unë e metë na një plak i dhënak. Edhe së pëdu me konë aj mu mojtë me një histori, po pëdu mu mojtë me një histori si një njeri që i ka mytë kongë të konë do prepere dhe kër i ka ordë koha mu largu si qempë. Edhe drop the mic, ha? Yeah, drop the mic, that expression. Që ajo shumë është e rëndësishme për një artist, besë jënë. Se nuk është që... Ka në gjikë e këtë që ka pëthu, po të qenë se njerëzit, s'po flasë, për ty personalisht, po për gjithësi, njerëzit që janë para ekranit, njerëz që e kanë shiju famën, e kanë shumë shtirë, më ndej edhe me hek dorë prej famës, e kjo pjekuni mentale jote, për të regon që as pak nuk i takon asaj bote që mund është me qenë në depresion pasi që të kaloj fama, nëse nuk dhezin kong, nëse të kalon koha, nëse i mrinë 40-at edhe te akoma vazhdon me bohite, me tentu me bohite ose me ushty qërthaj me këta talentat e ri. Për mua shumë e rëndësishme kjo, unë jam shumë i vetëdijshëm kush jam, edhe të njerëzit jam shumë i lumtur që njerëzit më akseptojnë për njerin që jam. Unë në me jam fytyrë popullore, fytyrë televizive, fytyrë prominente që shpithojnë, po të ke fundit jam qytetari Republikës të Kosovës, jam njeri i thjeshtë, edhe mu mi kona që bapat. Kështu që edhe unë du nga me shkun që baptore me ble që bapat. Që kjo është shumë e rëndësishme të na me ditë vlo, si artista, si njerëzi, si qka dhe që jem, me ditë që nëse veç po jetojmë që të rrëth, du të me respektu këtë vend ku po jetojmë dhe këta njerëz, se këta njerëz nga kanë bo për me konë nga ftyra prominente. E mos dollëm me, mos më mënu me lëshu, e kom një kongë në
në Enciklopedi ka nga 13, është më duket e fundit në albumin në Enciklopedi, është shkolla e suksesit. Edhe kushtoj rëndësi teksti që akum shkru atë, është pikërisht çike tim çka po bisedojmë na. Ëh. Mm-hmm. Para... Po, është po para domethënë 4 vjet që na kanë në emision. Po. U kon ideja jonë u kon gjithmonë me bëj diçka sa më të mirë, sa më nivel edhe kur vjen koha me thon it's time. Mm-hmm. Jo, më bo si Mourinho, tu hongër me këtë Manchester, atë dhe sa qëtë njëri prej skuadre. A vëdhen, zdoj këse e kishë klauzulën 14 milion mi avon nëse e largojnë pik ljube. Para me da halo atë u këtyra e ashtu në atë formë. Edhe, për shambull njëri, harroj ke këtë CV në vetë së futbolistike si trener, sa është njëri mi dekorum, sa titullin e ka fitu njëri. Edhe, në fëtë pe harran këtë që ato... Për çka to çka bëu dhe këtë piçon poshtë në fakt, piçon dëm. Po, pra është për një çmim dëm shpërblimi nëse është në rast shkarkimi. Është vërtet. Stën sa më të mirë, gjithçka ka sens, gjithçka ka logjikë edhe po mundon kjo një pe logjika më çnosha që i dëgjon pe njerëzve të famshëm që mrin, sepse mundë me përfundosh shumë keq. Ata të cilët nuk e kuptojnë që gjithçka ka një cikël edhe është koha me shuran, mundesh me bëu për hobi. Për qef, ndërsta dhe mas 40-ave, sa për me mbushat shpirtin artistik, po jo me ushty me trit. Po në anën tjetër ti gjithmoni ke përkratri, nëse shohim bashkëpunime tua, përveç me Pinta, normal, me Lyrical Sun, gjithmon ke bashkëpunu me Kidën, fillim kur absolutisht ka qenë konga e pare saj. Realisht e dyta Kidës, po konga e pare që ka marrë për masa. Po, që ka marrë për masa, edhe me shumë këngëtar tjersit, edhe së fundmi me këngëtar të ri. Qka të shtynë ty me qenë, sepse bashkëpunimet me këngëtar, theme të mdhej, shumë pak i ke për zemër në shta. Unë nuk i ftoj njerëz në kongë, është gabimi, ose... Qaj hinti që përna qënë deri të që kja. Unë jem në ashta, moj me thonë, për artistave të rolë që i ka 5 albume, asë një Musafire Femën se kom në album. Këtë Musafire të Femën atë jem konë në, së të unë album të Femën, asë të Femën. Se dhe ta këtë pytje e kam të për në avo. Se di, mënej që na bojmë hip-hop, e bojmë qështu, kërë bojmë projektin, na i gjumë, shëllëm studio 2 orë, po mënej 2 javë, ka 24 orë edhe punohet atë. E ndërko për shambull me punu, zakonisht me nej kongëtora, nej sen. Me nej që... Nështë të për shambull dhe kisha plan me t'ilë diqka, u bëj keqim thërshën, tani... Superstat ke edhe koha edhe pare me kena pas, kur më shelim studio, kryet projekti ditën e mirë. Për pëse se thira asë një artë këngëtar? Se thonë e nuk fëtej artista? Jo, këngëtar fëtej, shu, krepera, artista, këm fëtu me në tërmëripen, që është këngëtar fitu si Zambofët Prezreni. A përden, unë e qka duhet thire, po... Femë në të zakonisht, se din, zakonisht kur bojnë reperat kongë me nëjë femën e bojnë kryesisht me qëllim për me dheza jo kongë. E na në albuma tonë këshyrëm gjithë mund mësë me mundu me dheza albumin me Musafir, po me enreqë me Musafir. Edhe nëse enreqë me Musafir është përshamu nëse vjenë singulari, që përshamull që 5 vetë që a kini një në rëfturat i dërkun, po është në album në rapsodit, vjenë se na kemë qef me konë si produkt i albumit tonë me konë një rëfturë e singit do e mas. Dhe me dhonë, apo e Vigonit, apo e Lumit, apo Ledrit, shokve tonë që e napi way back then. O shumë e rënsishme kër e bënë një projekt, ki qef me shti sa më Musafir caktum, që me thonë. Mas pari e kanë venin shëshnija, dhe tani po bëhet venë shumë, po bëhet tani shumë Musafir në albëms, po bëhet shumë... Mi po nuk i refuzën bashkëpunime me Femna, e fundit me Fifin, e cilar kangë, e cilar rezultoj me një super sukses dhe një super hit, që për shumë këndë nështëta ka qenë edhe e ka meritu vendin e parë, saj për ketë festivalit të kangës magjike. Në një vend... Ajo, Fifi tha, kër ka ndalë me i tregu votat, ka tregu që Kresha s'ka votu fare. Pse nuk votove? E para që arsuja pëse s'kom votu është, ne e dim që shkojnë votimet në për festivalin. Se do mos në një festival ku jepet dhe drejt e pliot artistve me votu, kërit listën. Ka. Edhe onë e personalisht nuk kom dosht me...
me ndiku në ashtu në raportet artistike që i kanë artistet të caktum aty me zveti. Pa. Edhe mos me dollë dikush me më thonë, hej, mi dha 0 pika, mi dha 10 pika, mi dha që ka shpik mu. Mm-hmm. Vjen keq që Fifi t'i ka ro, po konga u konë e Fifit. Pa. Unë ju më konë mësafer, edhe si mësafer me anis më përzin vota. Okay. Nuk e kumë po të rrugës, për këta... Për këtë sen, mëj me falenderu Fifin që ka pranu mi jep votat vetë. Po njëtën ko, nga fakti që une nuk ko marrë pjesë në vëtim, nuk mëj me kon asë për gjecë, asë mëni me keqardhe për mënyrën si kanë shku vëtimet. E pse mëre pjesë atë në kongën magjike? Po e tha dhe vetë, realisht e ka thonë Fifi e ka u prënëncu me një medion. Ka thonë që më ka ftu mu Arditi, tani edhe Arditi, pranoj publikisht në Djelin Shqiptare që më ka ftu mu. Pra ashtu e që konga e Fifit ka pos nevoj për me pos një repturë, edhe Arditi ka një shpirtnisht që une jem personi adekuat për atë repturë, me gjykim cilin e vlerësej edhe nuk e ka pos shumë dhe drejtë. E ke shoves për ndryshe. Po, falim dhejre. Ska mënu. Jo, po qka, ke arë shumë ndryshe, ke sjell një loj në zokë e pas qaqë shumë nështë edhe dhimbje, po qaqë shumë edhe forcë, njërën e interpretimit e ke pas të hatashme. E kum bo me një take në studio. Me një take u shumë krejt? Po, edhe kure kum kry me një take, ka pas nështë atë pak nëtësi, nështë atë që qëllë e kësha thonë më ndrysh kështu, po qaqë u konë artistikisht e pështy me mirë, që dojnë anë në zhargon të repit, që nuk o mujtë me bona i ndryshim në to. E cilën fjallë kështë e vasë me ndryshu? Jo, jo, se ditë, ashtë, së pëmuj me thonë veç, krye kom kry qaqë, i ka pëlqy kej masterit qaqë shumë, dhe unë se ndryshej, ti zuj qa dushën se ndryshej, së në veç, a e boj ma mirë, muj ma, jo, jo, që kjo është. Ja dhe, unë jem një lumëtën për mënyrën që shka shku dherit e kjo kongë, e ma i lumëtën jem që është hit, edhe pse është balat. Po. Që mi u kalëzu kolegve të unë artistik që nuk është nevoja me bo një kongë veç për me dhezë, se mund është me dhezë edhe me një kongë shumë serioze edhe me një kongë dashnisë. Me vlera, me thonë në këtë formë. Konga e mirë është e mirë. Masa viteve u këtheve në kongë magjike? Ka kalu? 6-7 vjetë. Edhe gjatë saj kohë keni pas të provat, gjitha të... Si e përjetove Tiranën, jashta festivalit? Jem knash. Jashta festivalit? Jem knash, krejt jem knash. Me më thonë, a ke arritë? Se përvesej që ke shku për këto vjetë edhe në Tiranë, ke pas koncerti, po nuk dija ke pas ko me ndajt nështë ka që shumë 5-6 ditë një avë, sa kështë ndru për ka? Kësa herë e kom shiju, po mërej derit e skedilat që më do mjek, azi edhi, jo më kom, jo më klash, kom këshu futbol, kom taku njerës interesant, kom... E kom shiju me të vërtit, e kom shiju kon knatësi e veçant, sidomos... Po du me përmend që më karo me këshyrë Liverpoolin, me një skedin, me dë zëtni shumë të respektum që më kanë knaqë një ish futbolistë dhe një ish gjyqtar, shikun bashkë ndeshjen edhe ata ishë të tifoz Liverpoolit, e më boli që di njerëz në natë mosh me qenë Liverpool të morë parasysh që Shqipnia gjatë kove të komunizmit u konë shumë e izolume dhe njës nuk kanë mujtë me shprejt dëshira tila, si kurse simpati për nëjë kluba njëza. Ma tje ke bollë një gjithë shumë të mire, e ke e duksin, a? Po, e meritoj. A i njeri e njëfë ke kejtë gjeneratën e Liverpoolit, ku ka që u konë trener Bill Shankly, edhe unë e po ta një Bill Shankly jacket, e së mujtë apaj adonë. Edhe ja, ja, e që se përjetohet dy gollët e shaqiret. Oh, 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 oh. Se kjo është atë ma e frest, a? Ta ju konë, e jashtë zakonëshme. Se dollëm krejkë. Që u konë ma e lojtë, a u konë isha të e këqyrë lojen, edhe... Neve na vikim 10 sekunda me vëllet signalin, na kam dhejshin që a pëlldojnë me golla. Edhe a gollë të qire. Ja, dëshë jo, në njështë, gollën e forë së më kalëzur, dhe për dytë dhe më kalëzur, dhe aje thashë më së më aprish këli lezetit, se këtë adrenalin e këmë këshyrë lojen. Kër lumë në Manchesterin, Liverpooli, është... Që me thonë, për mu është loja e vitit. E pas ke përjetu lojën e vitet, po me një triumf. Do të më kryp edhe pak të konga magjike, sepse ka shumë gjana që kësha dosh me diskutu. Para se të kalojmë të këqantë, a që ke pas, do është ta mundal të këtë teksti që në një emision në
orën e pasdites të të klanit, por rëdina magjistore. Por rëdina orën e pasdites, unë të ja lona. Është referu një gazetare aty që Kresha e ka tekstin e ngjajshëm se me Kresha. Me Kresha White Love Jeanit. Që ajo më ka duke shumë interesant që bash, që me thonë, 2 orë para se me ndodhë votimi, po del dikush për spekulojnë një sen t'il. Edhe më ka duke shumë që sharake që shmonet me full dikush për një tekst vjedhë në gjuhën angleze, kur nuk e den termin me MC, apo den. Po. Mas pari dhëtë me ditë për çka po flet tani me full, dhe s'mon është me konë objektiv ndaj emnit të subjektiv ndaj kritikës. Dhe dhe përmenim të emin konë desh në gjykimin e ati personit në fjallë, po, me gjithat, ajo e ka jep menimin e vetë, që në respektoj të këtë funit është gazetare, po jo me dalë me pandej që i kom vje dhe në diçka, se nuk jam plagjat e rest, jam artist të mënë, mm-hmm. jam konvertitu, edhe mm-hmm. nëse veç pas në marrë për Wyclef Jeanit, që është Wyclef Jean, atëherë pëse se ka cikë që ku marrë diçka edhe prej Dante Alighierit, komedia hynore. Pa. A vëdhe, kur i përmeni aty 7 Deadly Sins, 7 gjinat vëdekje prurëse. Kështu që të shkruarit... Atë lojnë për shtypjet ashtu, jo këto akuza, po këto mendimet të njerëzve, përgjithësi që jo në bosh shumë edhe të leta më ujapta, është qoftë në rete sociale, qoftë edhe në për emisionet e ndryshme. Nuk mbojnë për shtypje, po mbojnë për shtypje nëse për shamull në natë para finales ta mshelin në dëgjojse, nuk e një zvetën të knu. Një ditë para finales, dhe me thonë, në gjusën finales ti nalin kufjet, një ditë para finales që bibin ditën e votimeve, del dikush të kritikojnë për plagjiatur, edhe tani, kër vjen puna, të votime dolin dhoj njerëzit që nuk e din gjuhën tonë, votojnë për shambull të ketë njëjtë. A vëdhen edhe, gjysh 2-3 konkurent italian kanë votu njëjtë. Për mu pak, hajde okej, s'pe njëf kanë gjuhën, po edhe shijen e njëjtë tre persona ndryshën bashkë një identik në pikë. Për mu pak s'pa lidhje, po nuk du mu bo home si dhnaka, vëdhen. Me gjithë respektin, Konga Florit e ka meritu, është ku është, s'kom nëjë fara ankese. E vetë misen që më ka pengu është që nuk i nevoj me bo luft kunder me për me më poshtë. Më dalë me folë në televizion, senë tila bashkë një ditë para se më konë votimi, më minalë kufjet. A bëden piket kuftore... E që se bonë, që se kënë ove kalë më të rapa kufje, kejtë? Më ndime në Zotit, e një shakikën, tak edhe kiku bëjke... metronom për mua dhe najtë antakt. Okay. Se për ndryshe, ka pasat shumë ovacion për njerëzve që s'ku mujtë me po, një... Në fakt, keni pas ovacionet më të mdhaja në festival. Edhe Duart Rokitjet. Prej, kër kena dollë, na më publiku nuk ullë. Mm-hmm. Do me thonë, qdo kongë që u knu, masi që u bo performansa e Fifit dhe jamja, po. Nuk ullë më publiku. Kjo është një fakt. E qka është punë e qëndë, sepse plët portale kanë raportu edhe priveja kanë raportu me sajtionet që me qëndën që ke dojnë në skenë Kongën Magjika është pjesë e koleksionit 3 dvershjive të pintet. Po, është e vërtet. Është e vërtet kjo? Po, është e vërtet, është me qenë se këna ja këna, si shtetë, ja këna bo një blokatë sërbistë 100%, atëherë edhe na si pinta këna vendosë me Hard Knock Leather, cila është një fabrikë që e përpunën në Lëkurën, saksisht qanta dhe aksesorit e nërëshmet, se qenë kuletat, fatrolat për telefon, aksesgjona, i bënë në Prishtinë, është Hard Knock Leather që vëtë si firmë, edhe... Ka jashtë, jo, është e juna, është 100% për edhe mi Kosovës, edhe është Lëkura, për lëkura ma kualitative, i kena bo 2 prototipa të qantës të pintit, cëllë na i kena vendos me i qitë në treg për mes porosis, të më thonë në është veshë me porosi më në bërë. Shumë i mitë kësi trekanshë që ke një ona? A, jo, si trekanshë, ato e ka bo Lilu e ka bo. Okay. Lilu a, e ka bo dizajneri Shqipënis. Aja ka bo për mjë përshtot outfitit që okay. kisha për natën finale. Edhe jo, këta në djelën shqiptore, ajo është prodhimi jonë, e kena 2 prototipa. është një me kuqe me gjelbër dhe tjetra, është gjelbër me ari. A ka fillu me ushit? Jo, halo, për shkak se njerë kena me nxjerë si produkt me pa njerëzit, dhe besoj prej vitit arshëm, prej fillimit 2019. A është përcaktu qmimi edhe gjitha këto tash me para porosit,
Jo, realisht, neve veç punë dore nuk ka bo 300 euro. Wow. Ajo më bo, se është lëkur klasit matë nalt edhe është punim dore. Po është dizajni, është ioni, është që na e kena dizajnu vetë. Edhe e kena pas idejnë me nëzirë diçka që është vendore, na gjithmonë të edhe, na pinta nëzirëm jo, kashketat, jo, kapuçat e dimnit, jo, duksat, jo, diçka, e kësa herë kena vendos me ndru pak, me qitë në qontë dhe në sanë që të tash pak ma feshi në botën e modës, momentalisht është u hishëm lëkura edhe ai stili i këtyne hershit pak, stili i nadhetave, dizajnat nadhetësha, edhe kena menu me konë pak ma në element, edhe në afërsime njerëzit tonë, nëse veç pja 500 euro për një qontë gesë, nëse ja pja për një të Kosovës, edhe e bën me të prodhohet me personalizim. E personalizon, do me thonë mund është me personalizu. Po, po, po. Shumë mirë, me nësë po presim pra me po ato kur dalin tek, ose kur i qitni në për jetës sociale, me janis me i promovu. Unë isa pak vërgutë se kësha mujtë me morën për me ta kalzu, po tash, U ngrit, arma s'ka të rjetë, Ahmet, ku me di qa qëtë. E përmend ajtë rjetët sociale në emision të oksigeni, ka thonë që janë kejtë fake. Një farë forme po. Fake, që akëm thonë një fake? Për Instagramin, për rjetët sociale, i ke quaj të platforma fake? Ja, jo. Nuk i ke quajtë? Se jam një njeri tilë që thëmë është platform fake Instagrami. Jo, si Instagrami fake, po kejtë kjo mënyra e famës, mënyra se si njerës paraqiten në Instagram, në këtë aspekt. Në Instagram në kejtë po knoqëm se ndjeni atjera së përshfoqen. Aaaa, që përrima. Të e përsonë Kong, jo, delë, se shpejti është Kong e jam e është një Kong të kesh me kojtë. Të kesh me kur kom e dalë Kong, ha? Delë se shpejti është... Para viti dria mas viti të li. Besoj që... Qatë të dika, ja para ja mas, po që do të dyjo avë të arsh me po. Bashka kësë është pjesë e projektit USA, të albumit të pintit që po e nëzirëm. Po. E bukura e kejtë kësaj është që na kërë e kena... Na du të me konë të vedeshëm, që nëse na dollim për shamë dhe postojmë në internet diçka, mos të ofendojmë ose mos të shtina më një inferior kë ishin tonë. Për shamë, që ajo është nështë ta që une spajtona me këto rjetët sociale, sepse në rjetët sociale na e kalëzojmë veç onën pozitive tonën dhe kërkush nuk e nëzirë onën negative, kër jena të mërzit, kër jena të vujt, apo... Ka po qka në realitet ndjenë? Pikrisht, për këtë arsye, nështëta mundë me i thonë fake. Fake është për shtypjat nështëta janë në falë, se për shamull të qëtë, e këmë thonë edhe majerë, edhe qëtë një qikë e shkru në ato jitë se beautiful day, të automatikisht edhe në qikë është e mërzitur. Se ti del jashtë e këshu nuk është dili të rëzu, nuk është a beautiful day, e rallë. Ha vëdhen, kështu që të janë elementet që e këmë terminu se si diçka falso, po jo falso, ato në sanë eksistente, eksistojnë, po për shtypjet që na i lenë, na ja kena njës me harru që du të me jetu jetën tonë, e jo jetën e avatarit që dhe ne kena kryu në internet. Nësoj që filmi avatarit dështë shumë personifikimi kësaj që jam të thonë. I kësaj po, edhe qëka po ndodhë dhe qëka të të ndodhë në fakt. Se aj tipi kur e në avatarit, anis me dorë qëtë shumë jetën e avatarit, harrën që është human, harrën që homo sapien. Po, një të nonë kanë dhe në qysh botën e kanë shkatru komplet homo sapien të jetu në avatarin e tënë, të e pas veçpine vetë mirë, dhe li ashtë së kërë gjë. Qatë moment që na e qesëm primare avatarin që dhe ne kena kriju, nës kena as me gatu në shpes, kena me hongër bëk. E që kjo është sa një qonë me ne që bjenë rëzik shmeri. Kjo një pej tema që po trajtojt në albumin USA, apo? Po, është një pej temave, po kryes është albumi USA, ka të bëj me hip-hop, ka tema që... Qka keni me sjellë, se jeni ndër të vetëmi të, apo të vetëmi që alo krija një albume që është një letër njoftim në tarë, në këtë e shë mërra pa në kohë, mas 40, a ve? Po, kur të lo, nëllë në e këshu një CD-at e një, dhe kam në shka me fojt. E kove të mundit, në të fakt, apo bojnë dy albume, saj përket, për to, po flasë për populore, se me sigurin është ta ka, po flasë për artistat të muzikës hip-hop, rap, pop, R&B, në nuk dhja a lansonë dy albume, apo në vetë, apo jo. Kjo menej që nga ka dëmtu edhe si industria dhe kjo ta vërtetën që industria muzikore të na është on the edge. Pa, a mund është më quajt artisti hip-hopit pa pas album muzikore? Sa të pëquajt gjithë kërë gjithë shkasët për delë? Për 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 për
Po, për mua... Që që cilësa? Te cilësove ma mirë se onë. Me fjallët ma të bukëra në botë, mi mlesë mm-hmm. mujë me, për, me përkufizu që shë përkufizove okay. te. Ti po thu, është letër njefte me një artisti, CV. Mm. Kur del me full me një Amerikan, që është artisti për masave botënore, të thëtë sa album e ki. Mm-hmm. Sa vjetë i ki, 34. Sa album e ki, një. Mm. Ose asë një. Ok, asë një. Mm. Sa vjetë i ki, 34. Sa album e ki, 5-6 të e bo. Ah, ok, mundu me full. A i njëri të mërë parasysh ty se din që po fletë me një njëri që ka marru mm-hmm. muzikë me koncept. Mm-hmm. Së përdu me thonën e që... Se ka album që është komplet albumi, është pa koncept, është këtë gangbang mentality. Sa është loj muzikës ashtu, po me gjithat është një koncept, koncepti gangbang mentality. Nërsa albumet e pintit na që nëzirë, na monohemi këna është këtë gjeneratat që na ngujnë. Okej. Okay. Se na e dim që, tash, për qef të amin kisha bo vish trep, po qefi jam nuk është maj rënsishëm se sa qefi njerëzve që ma ngujnë muzikën. Pa. Edhe automatikisht njerëz, kur ta ngujnë të muzikën, thojnë e, na po dojna me ngua edhe pak hip-hop, dojna me ngua edhe pak South, dojna me ngua edhe pak West Californian Rap. Se cilë e ka reggae, se cilë mm-hmm. e ka ato ku e gjon vetën mas mirë në muzikën tonë. Edhe për këtë arsye po dojt me albumi bot, që me pas shumë lëshmeri, mrena krijimtarisë artistike, që para njerëzve kur del, me njerëz me kon t'lumëtën me shumë lëshmerin që ofrën. Mm-hmm, mm-hmm. Njerëz dalin në park me jetë se ka shumë lojet nërësh me drejve. Nuk ishë shetit në park t'ishtë kom vish një loj druni. Mm. Se është boring. Në do dhe që ashtu edhe muziken, kër të bënd, ki qef me posë gjithë shka si meze. Po, gjithë shka ka pak, ka tavolina plot. Për mu kompletu me u boli fotografie plot. Pikresh, kur pritët me dalë? Besa jave në fundit vetorit. Do me konë kjo si vjetë pas këtë shkrejpë këtë, shumë mirë. Po mirë. Se e këna zgatë shumë edhe ja ka njës fonsat me na po, kritiku. Po, e pse, qa u bo kjo, si vjetë, jo si vjetë, po, që kjo tërheqet nështë atë taktike ose jo paraqitje shumë e marë dhe litash së fund me arsën edhe në media edhe po, gjithandej. Që dy vjetë s'këna nëzirë, dhe më thonë, album këna nëzirë videoklipe. Po. USA-ja ka post me dollë shumë a herët, po përshka këse... Disa kesh kuptime dhe me artist që kena pos më pos më safer, e kanë orë, kanë morë kongën se kanë kryo se... u vënu... biti nuk orë në kanala, do që si probleme... Më me thonë... Cilat da si kuptojmë po, të probleme? Probleme teknike... Po. Kanë mëri me pëbru dhe rinë qatë mos ku do është me shty si mm-hmm. album. Mm-hmm. Ta një ditë në kona për mos milion fonsa aton bashkë mërzit. I kena nëzirë dikun 6 videoklipe prej ati, prej USA-si kena nëzirë në publik 6 videoklipe, prej Duqa Mi Duqa, po, Hey Duqa. Girl, qa ka tjetër, Rugan Club, Mafia Shqip, dhe me dojnë kena nëzirë projekte që në konë të ati albumi, për mjë kalëzun njëzve që jo, është tu bo, më stja unin, bo sa kanë komi për, sa po, kanë me qenë krejt, me këto që jë ndalë, kanë me qenë e to Duqa Mi Duqa, Hey Girl, po, normal, që jë në pjesë të ati albumi, po me to bashkë 20. 20 ka? Po, ka gja. Po, dhe 15, 3 edhe 5 të gjoshtë që e kena nëzirë maherët edhe qashtë. Do me thonë, viti i ri edhe verat viti 2019 pas ka me qenë tash, në fëtyrë keni me nanajtë. Po, edhe frigoriferin kur të qenë po, keni me dalë, a? Realisht, besoj që i kena edhe kongët shumë interesantë edhe shumë jenë inovative. Ka projekte cilat të doshtë me prit një vjetë për mi nëzirë ato projekte, një vjetë e gjysë, besa. Mhm. Përshka këse... Nështë edhe industria së kone gashme me një qatë stil. Hajde, shtashtë më kone kurios. Po, besëm, po si erën, kongen era, po. Unë do është me prit një vjetë e gjysë për me nëzirë. E vërtet. Për shkak se të kësha nëzirë nështë apara një vjetë e gjysë, nuk e kësh pos impactin që shë ka pos kërë dollë. E si, qështë vlerësot, nëjse, të ashtë eksperienca të vitë në karierë muzikore, në industrinë muzikore, po besoj që e denit qështë kam, po qështë vlerësot pikrësht që kjo që tha, sigurerën që u dashë në prit një vjetë e gjusë, edhe për të kongë që u prit medalë dhe pritët medalë, shtyhet koha. Ku e din cila është koha, ose ku e din që u shpondryshën trende, se ta nëse e shojmë trende muzikor të natë muzikës, edhe të themi hip-hop, ose pop, ose rap, ose qka dhe, ta shkit kam fillu të kërkimi i dhezjes, të kërkimi i fjallëve sa ma kapse për publikun, të kërkimi teksti sa ma të mangët, i cili përsëritet, edhe krijohet një bit sa më pak akceptues.
shumë e thjeshtë, sa ma pak që lexoj njerëzit, aq ma budall bëhet populli. Edhe sa ma pak që lexoj njerëzit, aq ma tekste pa lidhje kanë me dhesë. Kjo është shumë e thjeshtë. A nëse lexoj njerëz, s'më është i mjeshtë gjithçka. Na punojmë për këshirëm amerikant, ai po thotë kështu, ai po thotë, po ai e ka konceptin. Këshira konceptin mërana tekste, që po thotë. Lexoj e nërmjer reshtat, problemit e na kete ngujnë repin se kuptojnë metaforën. A repi është gjithë shka në metaforë? Metaforë. Me thonë, në qatë moment që na nuk... Të nga s'ka dhe shumë vesh kritik. Nuk ko të nga s'ka dhe... korrektus me djallë. Një konë ku përmenë e fjallë e fleshtë, nuk më në më dollë në 12 ditës televizion. Po të nga dhe... Deri vonë ka pas tashmë s'ka. Ka pas, po. Vitet e fundit s'ka as pak. Shumë, qëto 10 vjetë e fundit nuk ka pas. Dhe me thonë, 10 vjetë e fundit ka një lakoriqi të muzikës. Me thonë, komplet është një zhveshje totale, krejt aty në barjera që jënë konës, mështë të thëjmë barjera, se s'të kanal kërkush me thonë, po ta kanë cenzuru. Nëse ti ke full flisht në Kong, tu ka cenzuru, apo kuptan. Na, për shembull, në Amsterdamin, ka shumë të shome, po jenë cenzuru, me e kumë cenzuru vetë. Ishte jo që dikush se ka bo? Jo, se ka bo. Realisht, do me thonë, pi veç radio, besoj që edhe du mi përgëzu edhe mi përshëndet shumë këtë operatorë dhe radios, jeni shumë të qartë që i cenzuru një Kong të vetë, për dërë një programin, mi cenzuru Kong, e kini respektin të emë shumë, jem mirë njës nda i kësoj punë që e bëni. Se fatë këtësisht, muzika jonë ka të shome, se është content eksplicit, ka përmbajti eksplicit të teksti jonë. Edhe normal që dështë ato të shome du të dikush më nalë edhe mi parandalu, sidomos kër jem puna e transmitimeve televizive dhe transmitimeve të radjeve, gjona publike. YouTube ti qëtë e me të shome, kërkush s'po të ndalën se YouTube është e prek vetë, e zgjedh vetë me prek YouTube-in. Po në qëtë moment që ti që është edhe përdor gjutë në dytë në televizion, a pëtën, do të televizioni me marrë me në jone, ma seriosisht me i cënëzru që të punë. E a, se muhabeti për gëtë, fjale mas fjale, për lidhët, për kalujmë krejtë, pytja që të abona është, ku e din, jo, për shumë i se mande e lidha unë pikrish me tekstet, ku e din që këto kanë është dashtë me pritë, për këto kanë tjerat, është dash me pritë edhe një vjetë, se është ndryshe, qka është ndryshe, se mbën e kurjezë edhe me ditë? Kërë pëj me feeling, a vëdhen me ndjenë, kërë e njën të njësan që do të me dollin që të ko, e njën. Edhe nas i pinta e kena një periullë ku thëjmë jo, nuk bën me dollë që kjo kongë qëtash, se se në të gaqëm njerët. Do me thonë një nuk e thoni, jo nuk mërë me dollë kjo kongë qëtar se nuk dhejës, apo sërë sezona, po veç se sërë si jënë nga të shumë njerës. Po, po. Nuk e thonë kejtë kontra është ajo, nuk e njek një këto trendë. Ja, së më interesan aja punë. Me zonë verën, me zonë festat e vili 3, me zonë tashkuhën FDEC që është janari e shkurti me na i baladë. Dhe në ten, për volim facts, ne e këna nëzirë në pikë dverës Mafia Shqip, edhe në akonë në turne, në konserte. Jënë akonë, ashtë ta mojmë e thonë, shlirë 7 koncerte ma pak se sa vitin para prak, ku e këna konë, dhe me thonë, me krejtë ato kongë të albumit, me thëri këtë shoqit, me këtë ato super hite. Dhe me thonë, përvenimin temë, nëse unë këm dalim, nëse e qesë një kongë ma gangsta, në 7 koncerte i bjenë që nuk këm ra shumë, nuk këm ngritë shumë. Nëse një periull ku jem dollë me album, i këm po 7 koncerte ma shumë, një album ku jem dollë pa album, i këm 7 koncerte ma pak, nuk ka shumë diferenca e modhe, dhe i bjenë që njerëzit mu ma ngujnë fjallin kur dhe që e qesë. Në shumë e rëndësishme me ditë ku je, që ata nësi blejmë klikimet, që ata si blejmë lojkat në Instagram, nuk i blejmë komentet në Instagram. Se blejnë edhe komentet? Po, po, e normal. Në i bona konkurencë Rihanës me komenta, aman. Në full drejt. E rëndësishme është që unë jem shumë i vedishëm ku jam unë artistikisht. Edhe për deri sa unë e di saktësisht sa më angoj njerët muziken për mes klikimeve reale që i kem na. Se pezom kongën me Fifin, i ka bo për 3 dit, kam rri mi bo 1 milion klikime. Ndërso, konga jam e Love Love, kam rri mi pos për 4 dit, 1 milion klikime. Konga jam Era, kam rri mi pos për 4 dit, 1 milion klikime. Edhe kënollësh e këshysh do me thonë, unë jëm artist i veriut Shqipnisë, ose i Kosovës. Edhe të nadë më dhonë ma shumë gojnë kongë të në Kosovë. Po që i bjenë, statistikisht jem në regullë që shumë konë ma heret, nështë ta vesh pak ma mirë përshkak se edhe Shqipnia ne kanë gu kongër, përshkak se u konë kongë që u dole edhe
platformat Shqipnisë. Po, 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 që u lansua edhe atje dhe ka marrë dhe audiencën. E nështë ta ka pasen, edhe... përzom, një ditë ma shumë po, për parësi për me... 300.000. Një 300.000 shë ma shumë. Po. Për që është statistikë e logikshme, statistikë reale, jo statistikat filmave. E, këto, për 24 orë, 1 milion, 1.2 milion, 3 milion? I përgëzaj. Halla një kuftë, su di qa me thonë, zes përdu me edhe... Jo, jo, veç përta që ta e thashe. Nuk përdu me t'inglu i ilthë ndaj dikuj tjetër, se nëse full për një sen, i bjen që kjo sen i tjetër ko me dollë, ose t'pakten, jo ti, po gazetar tjerë që kanë mu mirë me këtë emision që jena natu e bo, kanë me thonë, e kresh, a tha që shtu për qita qita. E unë s'po thëm as për qita qita, as për qata qita. Unë veç po thëm, qysh shkën... Me vetën ti pe logarit. Po, unë pe logarit i statistikisht me punën teme. Në qofë se një këngëtar që i bën 2 milion klikime për një ditë, nuk ka koncerte ma shumë se one, what's the point? Është pyetja e ndë. Ska këtu kur farë hatërmbajtje. Po, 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 që ta të ashtë e në thumë, po, parësir që se nuk ka qaj këngëtarë ose këngëtare, kush da, qoftë artiste me x artiste, që se nuk ka koncerte ma shumë se te, po, ka arrit me bën 1 milion, edhe po i bën edhe herën tjetër 1 milion, a nuk po është kjo një falloj imponimi i publikut, më thonë, oh, hajde tash se që kjo të thirëm që ta, se organizatorët, se qka dhe se qërja klikimet. Dhe më thonë, po arë, ndështë që tash nuk i arrit koncert me pasu ati, po në vitin tjetër, se mas 2 vjetëve, që se vazhden me që farë trendi, ose mu blejë, ose qka dhe që ndo, merët ma seriosisht. Po edhe po merën ma seriosisht. Po për deri sa për shkakun kanë këtë tërka. E, të na, çka është shumë shkurt për bojë, është një problem. Po. Të na është problemi më i madh që njerëzit nuk e dinë vetvetiu ku janë me karrierën e tyre. Se në qofë se ti për shembull ke një audiencë pa kontrollueshme, sa audiencë pa përmbledhshme, s'po dish më thonë që s'mundesh me ditë kush janë ata që po të dojnë. Unë e di sakt albumi Enciklopedia, albumi Rapsodë dhe Rapsodë, e di sakt ku janë shitë, të nxjerrë me pasqyre, të kallëzoj vendet, shtetet e botës ku ble albumi jam. Në që se unë i kom 2000 klikime në mrena mujt prej Kolumbis, unë i kom 7 CD-a të shita në Kolumbi, albume që i kom shitë. Dhe me thonë që me legjik të shnosh i bjen që njerës të më kanë ble hard CD në albumin e kanë përësit, buksin ta më kanë përësit, njerës në Sankt Petersburg, të Rësis, unë si më konë kërën Rësi. Nga për këpëtanë, s'pedi që shka mujtë me mri deri që atë jenë që atë për mos, një Japonin, të kja u downloadu albumin jam. Po, po nuk u downloadu 100.000, se se 100.000 Japonez që manë gjojnë mu mëziken, po u downloadu 3 kopje. Që i bje, mundet me ndohë, dikosht që përnë në konzulatën në Kosovës një Japoni, dikosht që përnë në konzulatën në Shqipnis një Japoni, edhe në ashtë ta nëjshë këtë në Japan që i kanë thonë që është që kënjëri kul. Edhe konolës e këqyrë është një statistikë legjike kje. Po jo më që në banë këk mi posë 500.000 klikime, ku më gojnë mu në banë këk 500.000 klikime, Dubai. Come on, man. A vëdhen që tojnë sanët që statistikat kër i nëzirë dikosht le të qesin të faktume sanët ku janë. Na i nëzirëm albumin komplet e kom deklarume, sojnë shqit, sojnë kom kupje, kiri kom me letra. Më ka orë dhe raporti mu, se në albumin taj me ki me barkët Gjermënis. A këmë e vazhdu që kjo formë edhe me albumin USA? Falë. Po, besoj që... Në që fa forme, a keni sikur me Rapsodet në Rapsodet? Po, se na kena marveshje me një kompani zritrone për transmitimin e kongëve tona në për Spotify, është iGroove.ch. Nështë një kompani shumë serios edhe realisht për në Zvicër është kompani lidere këty në vale shpërndarjes të kongëve në për social media, në për, në më thonë, Deezer, Spotify, këto operatorët që më nëshme ngu muzikë për të në programeve. Po, ato jenë statistikat sakta, dhe jenë fakte, nuk më nëmëna me bo filma, me nëzirë, tash, dhe njerës të ka njësë mësë me marë dhe YouTube-in seriosisht. Për shamu, se 20 milion klikime, suksesi kërkën. Unë e kam një statistikë, po folin amën ta me në festimit Kate Pintit. Për i ditës të parë, deri sot, me rekëshyri kongë tona statistikisht, janë gjithmonë nivel. Konga e parë që i kam rrinë 1 milion klikime në historit muzikës të në YouTube është Aurelia Gaci, e dyta është Lej Fleshat. Në më shtënë dy kongë të parë, Aurelia Gaci, ja ku po vjena, jo, originalja. Po, originalja dhe Lej Fleshat. Lej Fleshat, dhe në dy kongë të parë që i kam rrinë 1 milion klikime.
Tani ka njës tjera të kongë me mëri miliona klikime. Në YouTube. Onë, kërë e këm posë kongë në YouTube, e këm posë me juzerin fleshi leshit. Pasha zote po, qëtë e ka posë amë një juzerin. Se s'ka posë atëra, s'ka posë pare për YouTube-it s'këna ditë që existojnë të sanë. Në 2010 njëm të full. Dhe më thonë njerës nuk e kanë ditë që mundu me qitë një spot në YouTube. E tash sot pëdollim, tash pëdollim më kalzu mu dikur që shite në dorda të njëm dorda gjia në këtë spot. Jo, falim dhere, tuja. Jo, se e dim. A i kodë dhe për tribyjtje pjesën e si për me ta, jo, se tuja. Me tuja, pa problem. Pjerë me propagatje, pa publicitet. Në fakt, në pas ka marrë mali për me pas kreshën në emision, sa që edhe në pa urdat, jemi të i fëtëzumë maksimum për me vojtë, po harrojmë, po koncentrojmë i kejtë më abete tona, mirë se në erët edhe njerë, për tëmë se bashkënacimet pas me folje edhe me shprej mendime, lirëshëm një farforme edhe që nuk jem banale edhe fyse ndaj askujtë. Shqyqyr. A ti qka pasi me shku me tri pytje që i kemi. Do ashta edhe një pytje me ta bo se harrova në fakt aty. Unë zem më abete. Jek prej një këntarve të rallë në fakt që bësh prej e laj me Veroz këtë rast. Për jetën tonë e private, përveç një lidhje që ke pasë para 6 vjetë, asë njerë ma nuk u folë, edhe e ke mbajtë. A nuk ka pasë kresh asë njerë lidhje që ja vlenë me publiku, a ku që ndërën puna e kreshës? A jenë lidhje? Jo, si jam lidhje. Kështu jam i lidhë, të konektu më jem gjithë ka, po përmenej lidhje dashurije së jam. Puna është që edhe po tesha, nuk isha pasë shef kërë sanët e minja private me jau servu publikut si lajme. Përshka këse te ke funit, nëse më pëlqen fillim fisteku si njeri, më pëlqen aj njeri. Nuk më interesën më kone ka grua me kënështa, se është jetë ati privatët e ke funit. Pëzohëm, unë e jëmë fanë si maj madhe i Juan Riquelme, Roman Riquelmes, një futbolist argentinas, edhe unë si a dija sa amni në grus tina, se nuk më interesën se gruja ati si një futbol. Unë atë person e du për mënyrën që shaj e kalu futbolin sa u konë futbolist aktiv. U konë lejtari jam i ondrave, se kalu futbolin që mu më ka pëlqy. Për tash nuk muna onë me më merë, e për këtë arsye, këmë do është në gjithë mund me konë i njoftën, ose me konë lajmë për veprën teme, e jo për lifestyle-in teme, se lifestyle-i jam nuk është kur që diçka ekstraordinari, jashtë normalis prej lifestyle-it në njëri ju tjetër thjesht që jetën, edhe pse jam fëtyrë publike, mund ona me jetu sa ma thjesht jetën teme. Mjetë, e mora përgjigjen, falimderi, tash edhe tri përgjigje, i du ose tri prova këtu me degustime. Speci e di që së problem, si pytje të parë, a halo specin pra që që të pjesën e si për me? Ma djekste, da? Ata ku e në fara, da, edhe s'ka problem. E dhe në dhe vetë, për e një vetë të pinta, jo djekste. Jo dyre për shumë të mirë, ndështë edhe të shkusit më të mirë së bashku me ty të muzikës rap. Po, për kreshen, reper me i mirë është Lyri Kalsan apo Bim Bima? Kisha qef me Ongër Specil, ti s'po mleve Ongër Specil, hesh. Po, ani ta, po e prajbe dhe dhe talon Specil. Lyri Kalsan. A po, a? Nuk, me gjithë respektin për Bimin, Bimi është dope artist, po Bim, menej që festimi e ka një, nëse vesh dhët me zgjithë cilë dhe ma i mirë, dhët me apë për parësi që e ka festimi ndaj Bimit. Festimi edhe kënën. Pa. Edhe jo që edhe kënën, po festimi kënën për një me. Kënën mas mirë i për këtë repera. Asë një reper së kënën ma mirë se festimi. Jo, unë ja, kërkosh. Okej. E kështë që festimi e ka një përparsi për kunder Bimit, edhe pse Bimi, po thëmë edhe jarë është super tekst shkrus. E ka botën e vetë, është një farë Van Gogh i shkrimit, e ka stilin e vetë, adin po unë e respektaj edhe e vlerësoj. Po në këtë rast, nëse më shtin me zxedhë, atëherë pishti do atribute tjera që i ka festimi që e formuj në ashtë asjere per matë mirë se Bimi, po edhe se unë. Mirë, shkojmë me pytjen të ndë për mu? A unë e ty me da buj pytje. Api nishit, api treshit. Së val, hajtë që lëndush, a? Oke. Unë që shalë së më shtin me thonë një tekst. Këshërëm. Përgjigjen kemë ma jatë, e di sakt, ose gjithë që shkime piqë të. Gjo kajtë, shkome kërku në është ta. Po, vaj peshkë, po e di që se pinë këto, se ja përgjigjen, se është me kishë kjo. Cilë është reperi që të pëlqenë ma shumë të prej pintave?
S'ke shumë vështirë, sa lavash. Jo, asë pak. Tu e së lejma më lejma. Të kom përbal. Okej. E kom përbal. Feste më falë. A të gjithë, me kresha. Me kresha, me. Të furt. Okej, shumë mirë ftova, shumë lehtë. Se ka njerë po më papë si kletë qarë pyte kemi më bëhë, se këto kolegët e mija. Po më do dhe që mu po më bëjmë pyte. A të rafdoj me spec? Po, për jetë, se garat këmë hongër shtash. Me cilën këngëtare, është fjala për vajzat, zdo të bëje asë një duet sepse nuk e vlerësan. Noj, sa du me full kesh për kërkojnë. Mija, ani për ta që asë në pak shtu, në shta për me kret. A, kret dhe da me ongëra në shpak? Jo, më qëfar veç. Kret, qëfar kret dhe kujë njës. Nuk është kur gjo, a? Ti djekës të hanë, me sa di, a? A jo? Unë ha djekës, po i djekës kërka. Që e? Cëla është vidja jote? Veshtë për bidë. Ani, a shumë i djekës në va? Kur që lëshin forat pak po. Unë si të është i dekës ma që në lemëzën. Kështë që i dekës të. A përshë? Ue, vidja e tretër. Vidja e tretër dojnë ma unë nga smetë gjëllësysh, a? Malaj, dhe qka shumë... është këthi mra pa në kohë, krejtë. Shumë problem. Okej. Me televizion pa të bëjë. Po të paralaj praj. Pe di. Hajde. Të përgjishin atë. Okej. Ma kesh ju lemëzën. Aho? Ma që shuja se njëna? Kesh shumë i djekës. O ka tërmen festime. Të më shohë garantë. Okej. Të do të ftosh në një edicion të një një dykë. Dhe ke vetëm njërë një opcion me lemës të do. Us! Va? Dhe kesh e thirë festimin a getin. Që ke pytja? Ja haje specin. Për ha. Ola, këmë të kohë. A banë me fulë. Shumë të poshtra jene, Gjenika. Se pyqa që këmë arës gjithashtu. Unë s'pedi ku shimit poshtërve qaj që ja u ka shqit specin. Që atina. Mare, ty kur gjithë pas kërë. Unë ha djekë, së njeri. Edhe unë ha. Po që ta se bita vërë të ndjekë. Unë ha shumë djekë. Unë për një me ha djekë. A më që kjo kje? Shkoj me specin, a më të vendru. Serious shit. E, më në din, që kjo emision është taman real deal. Apo shkoj me spes? Po, ti mu ke ma pëpytje. Pa edhe ti mu edhe në ty. Po shkoj me spes, e kohë ka gjail. Speci po t'kallë ka krejt. Puh, vashtu. E, edhe mu njejt. Kështë shabisi që t'pytje. Se, interesant është që haje ose thuje pytjet, asë nuk i shë, asë nuk du mi pa. Se, asë nuk i di që pare kemi me bo. Ani shumë e mirë. Asë unë si kom post t'i di, po... Pytja është, ka kosës të kemi parë. Në intervjis në privet. E dita valojnë. Dhe ftesat s'kanë munguar. Se? Aje, cvecin? Ja, s'ku me ongër, s'ku me full. Apo vola? Nga, ku full. Me qenë se më duke të ti ka full i birta për si t'puna, po? Nashta se u kolë më te. E, besoj që po. Unë në privet shumë letë është me shku. Me telefonat të Libertës, kresh, kej qa ka ndodhë për më falë, na i na shokët. Falë e ki, it's all good, it's all love, edhe, qe. Qe të gjërë, pa? A ti s'tash? A ta hongë mirë, atë mona gati me ongërë të gati me ongërë. A ti s'a e mirë, a? Koltin ju i nga, ti vazhdojnë me përshazot. Ma, të ha. Alaudin, qëfar të bënë nervëz të kolegja ju të Libertës pa hiu, thuaje ose ha? Speci kështë mi djekës të më tharë. Plus ka sës djekës në. Po, më dhe po folja e të. Ishi djekës të nuk më qëtike këmë. Ja, atë e adhre. Këshere? Ka shumë gjana që më bojë nërëve, si fakt. A po? Po. Së po do me cik asë njënën? That's a real friend. Halal. Halal të koftë.
A ti që i ke blinë specat? Kukua. A ti që ti ka shqit halal i koft, a i ka nejt... A ti në gjitha në kom, kur blinë speca, janë ndjekë, se s'po gjëllojnë ndjekë. S'po janë ndjekë, se kështë të qaj... Këtë ko ka... Gjaj. Kësha, përnë fajnë derit. Bërnë fajnë derit. Që ke sonë të këto meneve. Na falë që të ma ungrë këtë specin, veç. Shumë ma mirë. Shumë ma mirë. U knaqa me ty edhe të presë. Fajnderi shumë. Jo, që shumë asë 4 vjetë, po... Fajnderi shumë. U knaqa për mu ke shumë... emision... Ma shumë ke relaxu, sepse jem... Fillim, jem konë pak ashtu me atë rezerve, no... Mos po ma bënaj pytje që s'ko me mujtë mjë përgjigja, da një sen se te... Jo, po ideja nuk është... Që ta... Une, ideja jam nuk është me... Me qitë... Me bo pytje me spec. El të zmecën e këna këto. Me shken me spec, po. Po, kur diskutojnë, nuk është me... është ideja që me dalë ana jote si një... Nbi gjitha si njeri edhe si artist, jo vetëm ata që a i shohim në për intervista, jo vetëm ata që a i shohim në për kongë, po edhe si njeri, sepse... Jo që je para meje, po je prej njerëzë nështë, jo nështë, po matë vjetëzumë në industrinë muzikore, e si të spoftasim për industrinë e hip-hopit, edhe je një enciklopedie gjallë. Për gjithë shka din, ke vjetëzu, edhe saher folë me ty, nuk ka shansë mos me pas nëjë përgjigje, ose nëjë një hori që e nëzirë prej librave dika, edhe folderave të unë tru që i ke pas për vite që i ke vjetëzu. Fajnë dire, më kushe ma shumë së speci që të ashte. Thank you.